Vdekja në Sermakollit në gjallë dyshime të shumta pikërisht në kohën kur ishte raportuar se Indjeri Makolli ishte dëshmitar në rastin Dehari. Kjo vdekje kanë gjallur debate edhe tek qytetarët, të cilët janë shokuar nga kjo vdekje e dyshimt. Madje në lidhje me këtë, sipas avokatit Gashi, është dashur që të burgosurit të ruhen jeta atyre nga personat që ishin në ato institucione. Avokati Gashi ka fajsuar direkt ministren e drejtësisë Durata Hoxhën, duke thënë se duhet të jap dorëheqje dhe të gjejë ndonjë punë tjetër. Unë besoj që Ministria e Drejtësisë është kompetente dhe i dinë ligjet apo rregulloret në bazë të cilave punojnë, dhe nëse ata nuk mund të identifikojnë përgjegjësit dhe të zaventsojnë ato, ndoshta ka ardhur koha që Ministria e Drejtësisë të jap dorëheqje dhe të gjejë ndonjë punë tjetër për shkak të pasive të saj në menaxhimin e burgjeve të Kosovës. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi ka thënë se për çdo të burgosur apo i paraburgosur përgjegjës është vetë shteti, andaj për këso lloj vdekjesh bie në përgjegjësi të shtetit. Rastin konkret, duke pasur parasysh faktin që njëti ka vdekur si duket për shkak të qëndjes së tij shëndetësore, atëherë sigurisht se duhet kërkuar llogarika institucionet përgjegjëse që kanë pasur për obligim për shëndetin, trajtimin e të shëndetësor të njëtit. Ndërkat Sokol Zogaj, drejtori shërbimit korektues të Kosovës, gjatë një prononcimi për Tribuna Channel, i pyetur se kush mund të jetë përgjegjës për vdekjen e tij, ai pa hamendje u përgjigj se askush. Me para gjyku përgjegjës, ose di pse kërkoni këtë. Ja, dëgjoj. Na e presim. Sigurt jeta, sort sigurt jeta në atë burgje. Është sigurt, na vdekën kërkuis më mjanal. I kryesoja na mi kry ato obligime edhe janë kry gjitha. Nga ona shërbimi kërëtusë dhe stafit shëndetësor. Makolli ishte transferuar nga Prizreni në Lipjan 4 muaj më parë, si pas një njoftimi të Ministrisë Shëndetësisë, por edhe njoftimi të parë të shërbimit korektuas, ati është dhënë ndihma a parë edhe në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Lipjan. Por kjo është muhuar nga udhëheci emergjencës në Lipjan, Nasër Makolli ka qenë duke u gjykuar për vrasje të rëndë.